Tu sha, tu duket bukur plaku, mosh me babën tem. Po robt e motrat e qatë kena ai si të njek ty. Krejt qatë kena ai si të njek ty, ai që të don ty. Ma se pafti ditë mirë kun. Po ty të vinë turp o legen. O palaço. Ti je mosh me babën tem, pagu njerëz me ja sha familjen dynjas. Ashtu çfarë burrit je? Duket veti ty, ba mirs. Vjen inat, ju vjen inat, jeni tu plas, se ju kam nxjerr, nuk ka ma GoFundme. Nuk ka ma me vjell lek, ju vjen inat, jeni tu plas me ato sadeta, qa ishin ato zhelet, qa ishte ajo, ajo zhelja, ajo, ajo si punon tokët atje, tu mjell lakna. Qa ishte ajo zhelja, se ishte zhelësh mon ti, o legen. Ha? Thu ti mu ke kurva në shpi, po ti je kurve, je prostitut, e ke krejt familjen kurve, e ke krejt fisin kurva, o ti Sadete, derisa të lanë ty me dal aty. A more vesh? Dele fol prapë se të rregulloj unë. Që ti burrat e fortë, si the, jena shpi burrash, zjerë ti pshurri krejt në ata burra që ke në shpi. Krejt ti pshurri unë, tanë me rrallë. Tanë fisin ta pshurri. O bati legena, langaresha, hajduta. Jam live. Erdhe, minu. Jo, rrim sa dush, unë du me pallënesh, mos e hangër ti, tu më shmenti se. Sekond. Sa janë legena, o shok, janë, ta janë askushi. Ju kam shku në derë shpis. Ku kanë ta, ku kanë pa këta shkodran në sy, o shok. I kanë do shkodran, do lapera, se që janë as prej Shkodrës, dhe që thojnë vete shkodran. Ju sillen të ju lepi për 500 eurosha, 1000 eurosha. E i thot njani, i thot hajde te unë, tjetër i thot hajde te unë, as njani s'ka bëth, as bole me e qitë në rrugë. Ecin me legena, me langareqa. Burri plak sa s'rritet ma, ba gati me vdek. A ba gati me hynë vorr legeni, gjerë njerës, pagu njerës të sha. Kap njanin, kap tjetrin. Qaja njani 10.000 euro, qaja tjetrit 5.000 euro, shani el parubi. Në të vjen turp më legen. Atë më thu, mu jam kesh shaki, po ty jam me sha me fëmije me qatë kesh, po se kam unë atë karakter. Po ty jam me, ty është mas me ta nalu, 24 orë me ta mojt, njështu si i pagun ti ata, unë mund ta bëj vetë, po se kam, nuk e kam karakterin tanë. O legen, ti si e burr. E burrat nuk bëjnë qa bën ti. Burrat vinë për ballën. Ku do mu taku i kam thonë legenit? Ku do mu taku? O legen, mos rritoha me mut. Jo, thot ty as Shqipëri, as në Evropë, as në Amerikë, thot, se nuk të takoj, thot, se do të lejnë karrocë. Po si do më lesh karrocë, kur s'do me më taku askun? Nëse je kaq gangster. Sa herë dhe me thonë? Hajde, se je i fort. Hajde gangster. Hajde mër gangster, se degjeneroj ty me krejt grupin tanë. Ty edhe ta dini ju krejt ju që arrini me te. Krejt këta shof me te krejtve ju kam hasma. Në për live, në për krejt, me Alex, me krejt. Krejt ju që i lepijeni e ti njeri që ma shanë mu familjen e që më fut njerës të më sha familjen mu për dit, krejt ju jeni hasmat e mi. Po ju tregoj, mos një mënyrë një tjetër. Krejt, këtan, të tanë, se cilës i tjenë me të në për live, që ai hynë për dit, të ma sha mu familjen, të pagu Klajda, të pagu njerës me më sha mu, ju krejt jeni hasmat e mi, po jo baj të publike, po ju tregoj. Ta dini këtë gja. Mos një mënyrë një tjetër. Tani më na tregu ju. Ba mirësit. Sa deden dashnore. Shkon e këtakohet me te, e merr nëpër hotele, nëpër ashtu zhubla shanej, ma nxjerr mu aty thot, na ka një mu. Ashtu e kupton se ku ka arrit puna këtij legen. Nxjerr i femën tjetër aty, Me emër burrë dhe e kishte ul burrin në gjujë, thotë është mbyllë ti, se flas unë. I tjetra aty, i zhele tjetra aty, tu ja marrë n'gojë Semit edhe ajo. Edhe tu më sha mu, pa i njoft, pa i dit hiç, pa fol për ta, pa... Po ikni më zhele, ju, zheluna, zhelaca, ça jeni ju? Jeni njerëz kot. Unë s'ju llogaris hiç kush jeni. Nuk ju llogaris, a kuptoni ju, nuk ju llogaris hiç se merrni frymë si njerëz. Jeni njerëz pa lidhje. Jeni njerëz, njerëz, ju shitni fëmijët tuj. Te Semi, ju i shitni fëmijët tuj. Te Sadete, ma e para i shet fëmijët e tuj, te moj bushtër, te ma e para i shet fëmijët e tuj te Semi. Siç e ke shit veten ti. Shko pyte burrin një herë, sa herë ke dalë tinzash natën me Semin. O ti, burri Sadetës, shife grun, se del me shkallë për xhamash. S'keni as xhama ju, po del për hatëdhash. Shife ruje grun natën, o ti, shok. Ruje grun natën se të vjen Semi ven shkallën mas shpijet. Na kanë lodh me nerën. Ky legen plak, a e shikoni? Ky legen plak ka s'di sa muj, dhe me veç, vetëm ban sherre, dhe me fut njerëz në probleme, në sherre. I mledh aty, i grup langareqash aty, i grup bark pa buksash aty, do le pirsa aty, e ty të kam nimu, e ty të kam nimu, ku e bate atë tjetrin, 300.000 euro si e bane. Ate. Ku ti ku ai 300.000 euro që si hohet 80.000 euro vetë? Pse se kisha aty në grup atë? Apo, po pranverën, ku e ke? Veç me gaz. Ku e ke pranverën? Ku e ke atë Kosovoren si e nxorën video kot? Ku e ke, se këtë e ke dashnore këtë ti? Këtë e ke, këtë mbledh një lek popull shqiptar, duhen terapi, thot kjo. Terapi, 200 që, terapi do të dhe Aleksin lesh. Po s'lyp 300.000 euro, as 200.000, as 100.000. Shkon 20.000 lek bën një seancë terapie, 20.000 lek. 20.000 lek bën një seancë terapie. Edhe ai djalin lesh që e kena nimu, edhe ai terapi bën për ditë 20.000 lek bën. Nuk lypi 100.000, 200.000, o legena, o palaço, o hajduta, o hajduta, po ju thashin durt atij se jau gjun një lek ju mo, ju thashin durt, ju thashin, atij që jau gjun ju i lek, i gja më të voglën, o haj, o hajna. A ishe ti, o legen, deri dje si the, unë e kam marrë përsipër pranverën, E kam pagu avokatat, kam pagu doktora privat. Ku e ke pranverën, o legen? Ku e ke, ku e ke mshef? Ku e ke mshef prostituten? Ku e ke fut me ja fut dikuj tjetër? Ku e ke? Nxirri analizat. Janë ba 3 muj, 2 muj, sa janë ba? Nxirri, o legen. Nxjerr Sadeten mu aty. Enigma, rracën ku ta kesh ty? A doni me ju sha, mos edhe unë di me sha, po s'du. A doni me, me ju marrë shumë me lisë dasmet, a keni qef? A kujtoni se s'di una? Se na keni prute una tu sha, tu sha njerëz, tu ja sha njerëz dhe familjen. Semi është pedofil. Semi e shet vajzën e vet, o shok. Atë vajzën që thot ma ka sha Eli, se ai më ka sha vajzën e robt e fëmijët e gjithë kënë mu. Unë ja kam sha i herë dhe shumë mirë kam ba, që ja kam sha. Okej? E dele thot ke kërku falje, s'kam kërku falje ty, o legen, ti e shet vajzën tane për lek. Ti e shet, ti e kap vajzën tane, ti e kap për lek, o legen, ky je ti. Ti je legen, o shok. Ti je legen, o shok. Ti nuk je burrë. Ti je cop legenit, je mashkull kot. Je pedofil, je gjithçka je. Je, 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 je mashtrus, je dhunus femnash, shet femna, shet fmi. Ku ke problem ti për fmin tan? Ti s'e ke problem për fmin tan, se ti fmin tan e ke shit, ti ke shit fmit e Kosovës, ja ke shit Serbit. Ti ja ke shit Serbit fmit e Kosovës e Shqipërisë. Ke problem ti për fmin tan? Ai s'do të jetë fëmija jot hiç, shko bën një ditë atë ADN se do ta kesh kopil. Nuk ka fëmija jot. A pa fëmijën 4 muaj si ma qite mu në kamerë. Ku e ke? A joti ai? Ty s'të punon mo, je 60 vjeç. Edhe atë ta ka bën e kojshi. A more vesh? O palaço. Po na ka mërzit se nuk e kam na ka mërzit, na lodhi. Na ka mërzit ky këtë don. E do një herë në tre ditë don don rrëmujë vëlla. Unë largohem ky do rrëmujë. Një herë në tre ditë ky e don. Se e ka e ka si drogën. Na ka mërzit. Se të hi mu marrë ma me te, se unë vetëm fami jap atij legen. Si hiqet si, hiqet si bamirs. Na del aty për ditë ka i gjatë, i ka mledh aty grup legenash, kishte mledh aty do lenga e i ka ble me ka 100-200 euro, ju ka fal ka 2000 euro për njëri, e i ka ba ka 100-200 mijë për vedin xhep vet, me GoFundMe që ka ba, e mi nxjerr aty kë do, do zhele, do, do njerëz, do me, do me ju lanë, do me marrë famë kë, me, me njerëz që kanë vjellë shqiptarët kë. Nxjerr pranverën, Leni këto që i ke ble me lek. Nxirr pranverën që e ke e marrë, e ke hek nga Amerika, e ke mshef. Ti nxirr pranverën. O palaço. Nxirr atë ku i vol 400.000 dollar. Well, i vol, nuk ju lash unë me i vjell, po aty ku desh me i vjell. Nxirr atë ti. Mos nxirr këto dashnoret tuja, këto zhelët. Qa janë këta, këta, qa ishin këta, këta, pazarit vjetër. Atë po thom, nxirr pranverën, analizat, nxirr pranverën, ti edhe ai shoku jot e tjerë të tjerë. Leni këto ti, leni nuk mund t'i hash hi syve njerëzve. Nxjerr sa dete baxhellën aty ti, dhe me se qa po tregoj. Nxirr atë që i vodhe 400.000. Nxirr atë tjetën që i vodhe 300.000. Atë Kosovarin që ishte të vdek. Nxirr këto ti, mos nxjerr këto që i ke ble me lek. Mos nxjerr këto sakatot e këto që i ke ble me lek. Ja çon 500 euro, ata thojnë ç'a dush. Puna Klajdi Kurtit. Si puna Klajdi Kurtit. A ke pa veten me ke merresh ti? E ke pa veten ti me ke merresh? Klajdi Kurti, njeri pa karakter, njeri flliqan, i flliqt, jeton një dhomë, sa makina jeme, të, të 5 vjet. I njeri që s'lan durt e veta, këthejt e vet, i ka të mushën në mut. Ti me atë njeri merresh, atë njeri fut me msha mu. A kupton kush je ti? A kupton ti kush je ti? Me, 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 me qa merresh ti, çfarë, çfarë shoqnijet ke ti, çfarë njerëzish ke ti? Ke atë një të reper një aty të ka met, hajt, një aty mrapa, plaku 60 vjeç mas i reperit. Ti duket bukur ti të nxjerr video, ti, ti i fort i botës ti. Me gjithë ato reperat tuj. Je i fort shumë ti. 60 vjeç ka ardhë dita me me shku me me pushu, me ul dikun me me ju lut Zotit me të fal mëkatet që ke bën në fëmijën, në gra, në njerëz tonë jetën, o legen. E me shku me ble vorrin ku ke me hi. E jo me me dal te u marr te te me hip hop te te me me repera, me me Klajda Kurta, me të u marr te me intriga të fut të isha familjen njerëzve, s'vjen marrë, s'vjen turp. Nuk të vjen turp, s'vjen. A është geja pedofile, të në i ka, shok, të në i ka, unë mund për i them, kush e njek atë at palaço, është funi. A është palaço e këtë, a kuptoni ju, shifeni TikTokun para 2-3 vjeç. Ku keni pa kështu, bo, i gjithë Shqipnia të pa Sami Dubai. A kuptoni, nuk lën ai me hy me ba dikush i muhabet si kush, me baj muhabet protestash, apo bjen qeveria, s'po bjen, apo rregullohet Shqipëria, s'po rregullohet, gjithë Shqipëria s'kan mundësi me hap TikTokun se shohin Sami Dubai, të u përmen. Po kush je ti mor zhelan? Kush je ti mor zhelan? Qa je ti? Ti kush je ti? I njeri kot. E njeri si njek repera mrapa, 60 vjeç, njek me video, të bë video reperave. A kupton kush je? S'ke fe karakterit, as burrnie, as as s'je për burra, as je për femën, as je për kurgja s'je ti. Qa je ti? Qa je ti? As për shoqni, as për kurgja në këtë botë. I plak shkardhat, i plak matuf, e shkoj, ju shkojnë fëmijëve mrapa. A keni pa kështu, vëlla? A keni pa njëherë kun në këtë në histori? I plak, tu njek fëmijët mrapa me video. Fut njerëz, nxjerr do zhele, nxjerr do zhelana, nxjerr do tjerë, shaje këtë me rop, shaja këtij familjen, shaja atij familjen, shaja këtë tjetrin, shaja tjetrin, jam gangster, dal me, me, me repera, dal me Alex Vishen, me Zion, dal me këtë, dal me atë, jem qa je ti, ti s'je kërkushi, jo. Ti je lepirësi i krejtve, i shkon mrapa, të rrujnë lekt, as sa të kanë met, tallin bëthën me ty, të majnë për legen, zot me dalë zot s'janë, kaq, mshehesh si legeni, merr policin telefon, rrin mren, nuk shijon jetën, s'ban asnjë gjo, qa bën ti? Ti s'ban asnjë gjo, si legen, si pusht. Fut do zhele që i ke dashnore, që dalin për hatë dhash me shkallë, natën shkon i takon, me sha Elin e me sha tjetrin a tjetrin, qa bën ti më shumë? Qa bën ti? I ke bë ti shpin atij e shpin këtij. Qa, qa shpia shkeni bë? Ku i keni bë shpia? Ku i ke bë shpia? Tana e ke vjellje. Tana e ke vjellje. Çdo gjë ti je hajdut, me gjithë ata prostituta që ke aty. E kam ba me lek të mija, s'e kam ba me lek të popullit. E kam ba me lek të mija, shoku. Jo me lek të popullit. Se popullit 10.000 dolar kanë hedhë. Okej? E kam ba me lek të xhepit tem, të fëmijëve të mi. E s'e kam ba me lek e popullit. Që i vjell ti. Hajdut. Se keni të sa ditë si më thoni ku ashtë, ku ashtë. Nuk jena, na nuk jena me helikoptera. Nuk punojmë me me helikoptera. Edhe keni pa shumë mirë GoFundin, kur a ba. A kanë 48.000 dolar, a myll me 10.000 dolar. 11.000 sa ka kanë. I kam pagu lek unë. E jam tu i pagu unë prej xhepit tem, lek të fëmijëve të mi. Jo lek të hajnisë, se s'kam vjell kënd kurrë. As ja kam marrë kujt cent. Shkoni, shifeni, merrni, ikni atje te shpia, shikojeni. Ke palaçe më del mu, më ban mu, ku është kja, ku është ajo, qa ke ba ti, dalin do prostituta aty. Qa ka ba ai, ai s'është i zoti. E kam ba, pra, një ta, një pak, sa kam unë, me një pak i kam pagu prej xhepit tem. Pare dhe punëtorët, e firmën e ndërtimit e krejt. Edhe paguj prap me çu deri në fund. Se ka met te pllakat me shtru. Kaq, kjo është video para dy javësh. Jo si ti që i fut 100.000 euro në GoFund për me të hedh shqiptar 300.000 edhe i fut me emra tjerëve, e din ti shumë mirë qa ban. Qa ke ba, se tash s'len kush ma, pra atë jeni tu lujt mensh. Si ti si grupi jot. Jeni tu lujt mensh, se s'mundi me ba GoFund e ma. Nuk mundet Sadetja me dal aty me thanë, më duhet terapi mu, më duhet 100.000 euro. Nuk mundet aja ma, normal të dalë ja me më sha mu familjen. Normale, se ja prek interesi asaj, bushtres, asaj zheles katunit atje. Ja prek interesi asaj, normale, si mos me dalë me më sha mu aja. Unë as s'e njof as e di, as e kam pa kurrë n'jetë teme. As di kush është. Ju ka prek interesi shumëve ju. Si ty ma të parit, bosit madh, edhe këtyne zhelucave që ke anash. E gangsterave që të majnë ty, që të lepihen nëpër private, e do gangsterat i në Amerikë si të kanë thonë ty hajde se t'rujmë na. Po hajde herë. Po hajde herë, bjeri herë ato, ato, ato gangot që të presin ty. Hajde, du me i pa unë herë. Du me i pa unë. Se unë s'kam fjalë, unë kam vepra, ta kam ba me vepra të shtaku. Ty edhe shokëve tuj. Krejtve ju pshurri, krejt. Ai si të pret ty, ai është anmiku jem. Cili do kjoftë. E ta dini të publik është gjithkush. Kush ta rujnë e kush ta mojnë afër anmik është me mu. Se më ka sha fmit e familjen e nuk a tu më lanë rahat, e a tu më acaru bab, nënë, familje, farë, fes, axha, gjithkën. Nuk a tu më lanë asinjeri në shpi rahat, tu e pa atë zagar, plak, tu sha familjen e tu fut njerëz me më sha familjen për dit. E rrini myllën si legen, nuk ka burrë mu përballë me mu. Asaj, as plehat e tij, asaj plehi si është atje në Londër.